vajza dembele dhe vajza puntore. Na ishte njëherë një shtëpi në një fshat të largët. Në këtë shtëpi jetonte një burr dhe një grua. Të dy kishin nga një vajzë nga martesat e tyre të mëparshme. Gruaja e donte shumë vajzën e saj. Ajo i blinte asaj rroba të reja dhe kur nuk i kërkoi të bënte ndonjë punë. Dhe kështu vajza e saj u bë shumë dembele. Ajo tër ditën rrinte ulur pa bërë asgjë, vetëm duke admiruar veten. Nga ana tjetër, gruaja e trajtonte vajzën e burrit shumë keq. Po pse rri ulur aty? Ngriu menjëherë dhe pastro shtëpinë. Po nën, unë pastrova shtëpinë sot në mëngjes. Mos më kundërshto. Bëj atë që të them unë. Po e bëj nën. Gruaja gjithë ditën e urdhëronte dhe ngarkonte vajzën me punë. Ajo vetëm punonte ditë e ditë dhe kur nuk u ankua. Baba i saj i shikonte të gjitha, se emra ti vuante për vajzën e ti, por nuk mund të bënte asgjë. Me kalimin e kohës, gjendja e ti shëndetësore u rëndua shumë. Vajza ime ëmbël, më vjen shumë keq, më falë që s'të jap dot gjë. Jo, baba, mos flisni kështu, ti më ke dashur dhe e kujdesur gjithë jetën. Tani është radha ime të kujdesem për ty. Unë do të punoj dhe do të fitoj shumë para. Kjo kohë është pak e vështirë për ne, por shpejt do të kaloj. Gruaja e dëgjoi të gjithë bisedën. Si nuk e mendova më parë, duhet pa tjetër ta dërgoj atë të punoj në një familje të pasur. Ajo ka për të fituar shumë para, dhe çdo gjë që ajo fiton, do të jetë e imja. Unë dhe bija ime do të kemi jetën që kemi dashur gjithmonë. E të drejtë, baba jëtë qëndron prej shumë kosh i sëmur, dhe kështu a i na i ka rritur shpenzimet. Se nuk shkon dhe punon në një familje të pasur? Mund t'i esh një shërbëtore e mirë. Po si ku zon, përse nuk dërgon vajzën tënde në vënd të saj? Oh, do t'a bëja, po t'i e di se ajo është gjithmonë e shqetësuar për bukurinë e duarve dhe këmbëve të saj. Nëse do punonte, do të humbiste bukurinë. Përveç kësaj, vajza juaj nuk është as dhe aq e bukur. Edhe nëse do të punonte, nuk do humbiste gjë. U vendos pra. Nëse në mëngjes do të nisësh për të kërkuar punë në një familje të pasur. Ah, po ku merr vesh ajo nga bukuria? Nuk do kërkosh për punë, bija ime. Jo, baba, unë dua të punoj. Asgjë nuk fitojmë po t'ju bëjmë bish detyrave. Mos u shqetëso, ti më ke mësuar mirë. Një ditë përpjekjet e mia do të shpërblehen. Të nesërmen, vajza ishte gati të largohej. Ajo do nisi të kërkonte punë te një familje e pasur. Për udhëtimin, njerka nuk i dha as bukë dhe as ujë. Por vajza nuk u shqetësua. Kujdesu për veten, bija ime. Dhe mbaj mend, mos i thuaj kur jo askujt që kërkon ndihmën tënde. Dhe je e zellshme. Çfarëdo që të bësh, bëje me gjithë zemër. Po, çdo porosi tënde do e mbaj mend. Dhe vajza u largua. Ajo eci gjatë nga kodra në kodër, por nuk gjeti asgjë. Eci me ditë, por nuk pa askënd. Por, me gjitha të, ajo nuk e humbi shpresën. Ajo kujtonte se çfarë i kishte thënë baba i saj. Mos i thuaj kur jo askujt që kërkon ndihmën tënde. Dhe je zellshme. Çfarëdo që të bësh, bëje me gjithë zemër. Tani për tani më duhet të përqëndrohem në gjetjen e punës. Kjo është ajo që duhet të bëj dhe do ta bëj me gjithë zemër. S'ka rëndësi sa kohë do më duhet. Nuk do të heq kur dorë. Duke ecur, ajo afrua tek një pemë që flet. Pema ishte plotësisht e tharë. Ç'kemi, vajz? Duket sikur po shkon për diku. A do të më ndihmosh të heq qafe degët e mia të thata? Kur të kthesh, unë do të di si t'ju falenderoj. Oh, sigurisht. Dhe kështu vajza u ngjit dhe i hoqi të gjitha degët e thata me duart e saj. Ajo nuk u ndal derisa pema ishte tërësisht e pastruar nga degët e thata dhe tashmë e gatshme të rriste gjethe dhe fruta të reja. Pema e falenderoi atë dhe vajza vazhdoi të ecte përpara. Pak më tutje, ajo gjeti një hardhi të tharë.
fare pran Hardhis ishte një lopatë e çuditshme. Hardhia i foli vajzës. Përshëndetje, a do e punosh tokën pran rënjve? Kur të kthesh, unë do di si t'ju falenderoj. Vajza e mori lopatën dhe filloi të punonte tokën. Ajo punoi e punoi derisa duart e saj u bën plak. Duart janë bër plak. Mos u shqetëso, ato do të shërohen. Ti kishe nevojë, unë bëra detyrën time. Hardhia e falenderoi atë dhe vajza vazhdoi rrugën përpara. Pak më tutje, ajo u gjend pranë një furre të plasur dhe furra i foli asaj. Vajzë e vogël, a do i mbyllni plasaritjet e mia? Kur të ktheheni, do di si t'ju falenderoj. Vajza e pa që furra kishte shumë plasaritje. Ajo u mendua për një moment. Pastaj, solli balt dhe e përzjeu me këmbët e saj. Më pas e përdori atë balt për të mbuluar të gjitha plasaritjet. Tani, furra ishte më e re se kur. Faleminderit, por duart e këmbët janë përpis. Nuk ka gjë, unë mund t'i pastroj me ujë. Ti më kërkove ndim dhe unë bëra detyrën time. Vajza vazhdoi të ecte përpara. Pak më tutje, ajo vuri re një pusë të thyer dhe ajo i foli asaj. Përshëndetje! A do të më nxjerrësh ujin e ndotur dhe të më pastrosh? Unë do di si ta shpërblej kur të kthehesh. Vajza nxori të gjithë ujin e ndenjur dhe e pastroi pusin. Tu lagën e tu bën pis. Nuk ka gjë. Do i pastroj. Ti kishe nevoj dhe unë bëra detyrën time. Pusi e falenderoj atë dhe vajza vazhdoj rrugën. Pak më tutje, ajo dëgjoj një zë të bukur. Ishte një qen. Qeni ishte me balt dhe kishte qime të gjata. A mund të më qesesh dhe të më bësh një banjo në lum? Pastaj unë do di si t'ju falenderoj. Dhe vajza bëri të njëjtën gjë. Tani qeni dukej e lumtur dhe e shëndetshme. Ajo e falenderoi vajzën. Vajza, pasi u la në lum, vazhdoi rrugën. Ndërkohë kishte ardhur nata. Ajo afrua pranë një shtëpie ku jetonin 7 zana. Më falni për shqetësimin, por jashtë është errësuar. A mund ta kaloj natën këtu? Për ku je nisur? Po kërkoj të gjej një punë. A, me të vërtetë? Po pse nuk punon këtu? Ne kemi 7 dhoma. Ju keni për të pastruar gjithsej 6 dhoma çdo ditë. Por mbani mend, mos hyni kurrë në dhomën e 7. A pranoni? Oh, ju jam mirënjohëse. Faleminderit. Do bëj çfarë të thoni ju. Dhe pikërisht ashtu bëri. Çdo ditë vajza zgjohej dhe pastronte 6 dhomat. Ajo nuk shkonte kurrë në dhomën e 7. Kaloi një vit dhe vajza kishte fituar mjaft para. Ajo dëshironte të kthehej te babai i saj sëmur. Para se të largohesh, na thuaj, pse nuk u bëre kurioze për dhomën e 7? Babai im më mësoi të bëja gjithmonë detyrën. Për aq kohë sa kam punuar këtu, detyra ime ishte t'ju bindem. Ne jemi të kënaqur me ndershmërinë tuaj. Zelli juaj na bëri shumë përshtypje. Eja me mua, është koha për shpërblimin tuaj. Zanat e quan vajzën në dhomën e 7. Aty brenda ishin krumbuj monedha ari dhe argjendi. Shko dhe rrëkullisu mbi ato monedha. Ato që do t'ju ngjiten janë të gjitha tuajat. Vajza bëri çfarë i tha. Ajo u mbështjell në një krumbull monedha ari dhe pastaj në një krumbull tjetër monedha argjendi. Ajo shkëlqente si një yll pasi të gjitha monedhat u ngjitën tek ajo. Ajo i përshëndeti me dorë zanat dhe u largua. Rrugës, ajo gjeti qenin që kishte larë. Qeni tani kishte vargje të gjata me perla në vend të qimeve. Eja vajzë, më ndihmove kur kisha nevoj. Eja dhe merr perla, merr aq sa dëshiron. Vajza vendosi vargjet me perla rreth duarve, këmbëve e qafës. Ajo e falenderoi qenin dhe u largua. Pak më tutje, ajo gjeti pusin që kishte pastruar. Eja vajzë! Më ndihmove kur kisha nevoj, e ani pini ujë, shuani etjen. Kishte shumë qypa pran pusit për udhëtarët. Vajza mori një, e mbushi me ujë dhe piu aq sa donte. Ajo e falenderoi pusin dhe u largua.
pak më tutje, ajo gjeti furrën që kishte ndrequr. Heja, vajz, ti më ndimove kur unë kisha nevoj. Merë buke e kek sa të duash. Kështu që vajza hëngri sa deshi, madje mori edhe për babain e saj. Më pas, ajo e falenderoi furrën dhe u largua. Pak më tutje, ajo gjeti hardhin që e kishte punuar. Eja, vajz, ti më ndimove kur kisha nevoj. Tani mund të pish lëngrushit të freskët. Dhe kështu, vajza piu sa deshi, madje mori edhe për babain e saj. Ajo falenderoi hardhin dhe u largua. Pak më tutje, gjeti pemën që e kishte ndihmuar. Pema ishte gjelbëruar dhe kishin çelur darda të freskëta. Eja, vajz, ti më ndihmove kur kisha nevoj. Eja, ha dardhët e mia të freskëta. Dhe kështu vajza hëngri sa deshi, madje këputi edhe për të atin. Ajo e falenderoi pemën dhe u largua. Ndërsa ju kthye në shtëpi, ajo u lumturua kur pa babain e saj. Ai nuk ishte më i sëmur, madje kishte dal jashtë për ta pritur. Ajo vrapoi tek ai dhe përqafoi fort. Kur erdhi nëna, ajo u tronditi kur e pa burrin e saj të shëndetshëm dhe vajzën e pasur. Se vajza ishte mbuluar nga koka gjerte këmbët në arë, argjënd dhe perla. Duke shpërfillur njerkën, babai dhe vajza e tij hynë brenda. Njerka e kuptoi që burri i saj nuk do ta lejoi atë të bënte ndonjë gjë. Ajo menjëherë thiri vajzën e saj dhe i kërkoi asaj të shkonte të kërkonte punë në një familje të pasur. Dëgjo tani ti. Ke për të fituar më shumë se ajo. Kam besim te ti. Ajo mori perla? Ti do të marrësh rubin. Vajza u përshëndet me të ëmën dhe filloi të ecte. Dhe nuk ishte ecur shumë kur u afrua par një peme e cila ishte plotësisht e tharë. Pema i kërkoi asaj që ta ndihmonte duke ia hequr degët e saj të thara kundrejt një shpërblimi. E ke seriozisht? Unë nuk do i bëj pis duar dhe këmbët e mia të pastra për degët tuaja të fata, për asgjë në botë. Kështu ajo vazhdoi të ecte. Pak më tutje u gjend para një hardhie të tharë që e pyeti atë nëse mund ta punonte tokën afër rrënjëve të saj, kundrejt një shpërblimi. Nën këtë diell përvelues, unë nuk do i bëj pis këmbët dhe duart e mia të pastra për rrënjët e tua të fata, për asgjë në botë. Dhe ajo vazhdoi të ecte. Pak më tutje u gjend para një furre të plasaritur, e cila i kërkoi ta ndihmonte kundrejt një shpërblimi. Unë nuk do i bëj pis duart dhe këmbët e mia të pastra për asgjë në botë. Pak më tutje u gjend para një pusi që e pyeti nëse mund ta pastronte në këmbim të një vepre të mirë. Po ti a nuk je një pus uji? Pastrou vet. Nuk do i bëj pis duart dhe këmbët e mia të pastra për asgjë në botë. Rrugës, asaj doli para një qen, i cili i kërkoi ta ndihmonte duke e larë në këmbim të një vepre të mirë. Por vajza vrapoi duke përtitur se ajo nuk do i bënte pis duart dhe këmbët e saj të pastra për asgjë në botë. Më në fund i u shfaq një shtëpi. Ajo pyeti nëse mund ta kalonte natën. Ajo ishte shtëpia e 7 zanave. Ashtu si më parë, zanat i ofruan asaj të qëndronte atje për një vit dhe të pastronte të 6 dhomat. Por mbaje mend, mos hyr kur në dhomën e 7. Vajza pranoi. Çdo ditë ajo zgjohej dhe pastronte të 6 dhomat, por nuk kaloi shumë dhe kureshtja i ushtua. Prandaj, ajo hyri në dhomën e 7. Aty brenda ishte errësirë, dhe në vend të monedhave prej ari dhe argjendi kishte bretkosa dhe blet. Ata e sulmuan atë aq keq saqë ajo u thumbua gjithandej. A pritur që zanat të vinin, vajza iku nga shtëpia. Gjatë rrugës, ajo pa qenin e mbuluar me perla. Ajo vrapoi pas ti për të kapur disa prej tyre, por qeni u shtuk. Pak më tutje, ajo gjeti pusin që kishte refuzuar ta pastronte, ndërsa ajo u përkull për të marrë ujin, u i shteroi aq poshtë saqë ajo nuk po e arrinte. Pak më tutje, ajo pa furrën që kishte refuzuar ta rregullonte. Kishte bukë të freskët dhe tort pranë furrës, por kur vajza u përpoq të prekte bukën, dogji duart e saj. Pak më tutje, ajo gjeti hardhin që ajo kishte refuzuar ta punonte. Ajo kishte shumë etje, por hardhia nuk e lejoi të pinte. Pak më tutje, gjeti pemën që kishte refuzuar të ndihmonte. Ajo ishte plot me gjethe jeshile dhe dardha të freskëta. Por, ndërsa përpiqej të arrinte dardhat, pema u rrit aq lart sa që ajo nuk e arrinte dot.
Pastaj vajza u largua. Tek sa kthehej në shtëpi, nëna e saj po qëndronte në derë duke shpresuar të shihte ardhe rubina, por vajza e saj u kthye mbuluar me pushra e me rroba të pista. E shikon tani, tembeleve nuk u dhuron kush asgjë. Vetëm një zemër e sellshme do shpërblehet. Tani e tutje nuk keni më vend në këtë shtëpi. Duhet të largoheni. Gruaja dhe vajza u larguan nga shtëpia. Babai dhe vajza e tij punëtore jetuan të lumtur për gjithmonë.